Balili ka, ka deklaruar vetë dorëzimin e ti, si që thash nga burimet tona në datën, ditën e shtunë, kishë nisur negociatë, mund të ketë pasur dhe në parë, po të pakën konkrete, familjarët kanë kontaktuar drejt për drejt me policinë, më pas është nisur drejt Delvinës, Ardi Veliu, drejtori përgjithshëm i policisë në zonë, për në zonën Delvinë Sarandë, është dorëzuar Balili, pra i dorëzohet policisë dhe në pas a i shoqëruar drejt Tiranës. Kelment Balili pra ka udhëtuar drejt Tiranës, për mënyrës e si ka udhëtuar do marim informacione nga momenti me njerë me nisjen e emisionit, a i nuk është dorëzuar në drejtorinë e përgjithshme të policisë, por është dorëzuar në komisariatin numër 6, për arsye se në atë moment, për pare drejtorisë përgjithshme të policisë, ka pasur që numër rekord kamerash të njoftuara për arrestimin e Balilit. Edhe pse çudia është që lajmin e parë në fakt arrestimit Balilit e ka dhënë Sali Berisha, ish kryeministri Sali Berisha në Facebook. Gazetarja këta në Hoxha thash e ka shoqëruar, të lutem më nxirr pak Hoxhën me Balilin, se nuk i kam me numra këto. Ky ka qenë takimi në Mosgaboj i dieshëm, do ta shohim tani Hoxhës me Kelment Balilin për para dorëzimit ti, ndërkohë më nxirrni pak dhe vilën e Balilit. Kjo është foto e bërë sot në mëngjes në vilën e Balilit në Sarandë, apo jo, Hoxha, mos gaboj, Sarandë. Kjo është në Stjarë, në Delvinë. Në Stjarë, në Delvinë. Pra kjo është vila e Kelment Balilit, ku me gjasë... Ajo këtina me gjamë. Ajo me gjamë, ndërko që këthejme dhe njerë të filmimi parë, tek momenti i përshëndetjes.